u përmbyll procesi i bulqizës? Sa po u përmbyll numrimi këtu në bulqiz, në një proces model do të thoja, ku funksionoi gjithçka siç duhej, ndaj dhe mbyllëm kaq shpejt, ishte numrimi 49 kutive, ku Festa Mjeshtri, kandidatja e Partisë Socialiste, ka fituar me 60.1% bindshëm dhe për të thënë të drejtën, unë ndihem shumë krenare pasi kjo ka qenë një nga bashkitë më sfiduese të qarkut Dibrës, edhe për shkak se duhej të kandidohet në një femër në këtë rast, edhe për shkak se fushata u nis pak vonë. Megjithatë, këtu ka ndodhur një fenomen të cilin unë e përmend gjithmonë, këtu nuk flitet për një mbështetje nga simpatizantët e Partisë Socialiste dhe vetëm, por këtu kemi të bërë bashkë të gjithë qytetarët që besojnë që Festa është alternativa më e mirë, që Partia Socialiste është zgjidhja për Bulqizën. Dhe unë jam e sigurt që Festa me këtë mbështetje që ka marrë, pra me 8364 vota, do të ndjejë përgjegjësinë për t'u përgjigjur qytetarëve ashtu siç duhet, si një drejtuese e vërtet me vizion, por edhe me mbështetjen e qeverisë shqiptare, pasi Bulqiza është një vend që ka nevojë të jashtëzakonshme për një ndryshim thelbësor edhe në ekonominë e kësaj bashkie. Pra një bashki e cila është bazuar gjithmonë mbi minerat dhe mbi të ardhurat nga renta minerare, ndërkohë që sot ka ardhur koha që Bulqiza të jetë totalisht një nukël ekonomike e bazuar mbi turizmin, mbi bujqësinë, pasi është një vend i bukur dhe nuk është vetëm minerat që zakonisht tregon televizioni, por është një vend ku ka fusha e ku ka vendet begata, duke nisur nga Zerqani, që është pjesë e 100 fshatrave dhe deri tek fusha e Fush Bulqizës apo fusha e Gjoricës, që njihen si fusha pjellore dhe që mund të japin mundësi zhvillimi me të gjithë paketat e AZBR-s çdo individi i cili merr guximin që të investojë. Kjo është një ditë e shënuar për kandidatët tanë, ne kemi mbyllur para pak matin me një diferencë 4500 vota për Agron Malajn. Sigurisht një emocion i veçantë ka qenë fitoria në Klos me 1091 vota diferencë për Valbona Kolën, doktoreshën që i duhet ta shëroj Klosin nga një e shkuar me të vërtetë dhimbshme, por që fakti që qytetarët e kanë votuar në një mënyrë plebishitare Valbonën tregon që edhe aty do të ketë një lëvizje të re, dhe sidomos ajo që mua më bën të lumtur në këtë qark është që këtu është aplikuar barazia gjinore në mënyrën më të mirë. Pra kemi dy burra dhe dy gra në drejtim të katër bashkive. Tashmë mbetet vetëm Dibra. Dibra që për të thënë drejtën ka ndryshuar totalisht dhe rrënjësisht duke filluar nga 6 marsi i vitit kaluar. Tani jemi në një proces si një kantier i madh punë. Raim Spahiu ka bërë një punë shkëlqyer atje, siç është edhe rezultati që ai pokor, është tregues i mbështetjes që ka nga Dibranët. Faleminderit. Faleminderit gjithëve. Faleminderit.